500, bosh 500 lekë dëm. Na fol, kupton, na fol, e burrë. Ishtë tremnu gjitha kanalçet. Unë e mendova thash një moment, thash mos ta kanë sjellë vërtet. Po, Pastaj thash jo, s'bëhen këto gafa, se ne nuk mund ta lëmë aty. Jo, ashtu është. Edhe pastaj direkt isha kështu që okay, është vetëm audio. Po. Ju shoh Edhe juve. prap, edhe prap dyshoja. Ta kam bërë ty, Jo, çova nga Valbona, se se ma caroi neve. Po ma caroi, se po i thoja juve, tit. Se Ky o Allah, ky tjetri, o Allah. E hodha jo. Bota tregon njerëzve çfarë të bëjnë. O, o, ti e fare. Ky atë të vastë kësë vajtje për qafaj. Qa bone si je, dhe për qafan. Gjeste. Po, si budalla. Gjithsesi, I thash kjo rri more, hajvani, thash, pse nuk duhet, o? Kjo është në çmimin e secilit, kam përshtypjen ajo. Domethënë në rast se Si? Kjo është? Kjo nuk është për buxhetin. Nuk është për çmimin e madh. Po, pra, kjo është për çmimin e madh. Po, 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 ti ul nga 10.000, nga 10.000. Fundi javës. Gerta Fitusja nuk është në rregull me këtë gjë. Si? Gerta Fitusja nuk është në rregull me këtë gjë. Po Gerta ti pse reagove te kënga e këtij? S'duhet kishe reaguar fare. Gerta i ka lujt pen aty. Po Gerta mi po që nuk s'mori komentova daulle. këngën fare unë. Aty s'duhet ta skërceja, unë prandaj po Unë nuk komentova asnjë gjë. Se është ky momenti që do të lëvizësh. Po. Çik se ishte kështu si me Jo, ajo është këngë, mund të kërcesh, ç'lidhje ka? Jo, jo, nuk do të reagoj. Jo, unë s'kërceva fare, as nuk e komentova.